Sot nuk është më fermeri që duhet dalin rrug dhe të shesi prodhimet. Fermerët punojnë qetë sepse e kanë prodhimin e tyre të shitur. Fletë shumë kush për bujqësinë që po vdes, për bujqësinë që s'ka asmer do të më frymë, për bujqësinë që nuk kam asnjë perspektivë, për fshatin që po braktiset përfundimisht dhe s'ka kush punoj tokën. Flasin njerëz që me fshatin s'ka asnjë lidhje, ose njerëz që mund të jenë të lidhur me fshatin, por nuk duan të kuptojnë se rruga e bërjes sukses ka ndryshuar. Tërësisht, nuk është më rruga e vjetër, nuk funksionon më. Duhet bashkim forcash. Kjo është deklarata e bërë nga Kryeministri Rama në datën 18 maj në lidhje me situatën ku ndodhet fermeri sot, ndërsa në krahun tjetër të ekranit janë pamjet që tregojnë se si tonelata me moll në fshatin Dvoran të Korçës janë hedhur në kanal për munges tregu. Tonelata moll në fshatin Dvoran të bashkisë së Korçës kanë përfunduar në kanale e Lumenj. Vet banorët shprehen se kjo situatë ka prej vitesh. Po i lam tash i moll. Mbaruan që nga plerat, nga ilaçet, nga çmimi. Ka pasur probleme me tregun? Me tregun. Nuk shitet. Ja ku është molla? Çe na pyesin edhe. Ja, e shini këtu, e shini. A i shpenzimi vete 310 leka i kiles, mollë në 200 leka. Plejat janë shtrejnëtë. Nga e tina 95.000 leka ashtu ja pleju, ta marrish. E ndërkohë nga ana e qeveris, nuk është marrë as një mas për gjetje në një tregu për shqitje në këti produkti. Qeveria tha që do ju jap naftë, fermerë. Ju dela jo naftë që ju jep qeveria? Po të na jap, e të dela jo, për vetëm për mollë. Jo, as i bet lafë. Vajta i ty ta une, nuk jav lenë, tha, për aq sa do besh, ti tha. Mos i mall nga jashtë, të ul plerat kimike, të ul pesticidet, e ka vajtur dy fish. Në këto kushte, kur Kryeministri Rama e akuzon se njerëzit që ankohen për mungesën e tregut për prodhimet bujësore nuk kanë lidhje me fshatin, fermerët dëshpërimisht thonë se po detyrohen të praktisin bujësin. Kisha tre dylim, një dylim e hoqa, edhe një dylim të ta prejtë si vjetë, ti bajduru. Ju vjen keq jeni në këtë situatë dhe çfarë zgjidhje kërkoni? Po s'ka lekë më. Si do vjen keq? Po kush të bëhet të vjen keq më ka të vjen. Ndjeni të zgënjur nga ana e qeverisë? Po si ndjej me fermerët janë të zhytur në borxh që ajse rrogat e punojësve nuk kanë shlyer për shkak të mos shitjes së prodhimit. Ndërsa ky sezon për fermerët pritet të jetë edhe më i vështirë, për shkak se të rinjtë që punonin në ferma janë larguar në emigracion duke lënë pa krah pune shumë fermerë të zonës.